الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمتي بركاسن فتم الله تمذروار باشا الله ذا بكيمتتي شوفش مي بروفيتين تون محمد عليه السلام. بريشليمة ذا ارتسيفة të legjësimeve dhe dispozitave të shëriatit në islam, është bashkimi dhe afrimi zemrave, dashuria dhe vlazërimi midis muslimanëve. Për këtë arsye, Allahu i madhëruar ligjësoi bashkimin e muslimanëve në shumë prej adhurimeve. Prej atyre është namazi i bajramit. Ishte profeti lavdërimi dhe paqja Allahu qofshin mbi të, i urdhëronte të gjithë njerëzit të dilin për të falur bajramin, sa që urdhëroi edhe gratë të cilat janë me perioda, të dëshmojnë mirësinë asaj dite dhe lutjen namazin e muslimanëve. Është e pëlqyeshme, para se të dalësh për namazin e bajramit, të lahesh, të vishesh bukur, të parfumosesh për këtë fest madhështore. Është e pëlqyeshme, në fitër bajramin, të hash disa hurma, para se të shkosh në vëndin e faljes e bajramit. Ishte profeti lavdërimi dhe paqja Allahu qofshin mbi të, nuk dilte për namazin e bajramit të fitrit derisa të hante disa hurma. Fillon koha e namazit të bajramit kur ngrihet dielli sa një shtizë në qiell, deri në kohën e namazit të drekës. Është e pëlqyeshme të falet në vend të hapur, jo në xhami të mbyllur, dhe lejohet të falet brenda në xhami nëse nuk mundësohet falja e bajramit në vend të hapur, ose vështirësohet shkuarja në atë vend, dhe nuk është e pëlqyeshme të këndosh ezanin dhe ikametin. Profeti lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, në ditën e Fitr Bajramit dhe Kurban Bajramit, dilte në vend të hapur për të falur bajramin. E para gjë që fillon është namazi i bajramit, i cili përbëhet prej dy rekateve. Thot në rekatin e parë 6 herë Allahu Ekber, pasi ka thënë tekbirin e parë i ihramit me të cilin futet në namaz, dhe pas leximit të lutjes hyrëse para leximit të surës Fatiha. Në rekatin e dytë thot 5 tekbire pas tekbirit që ngrihet nga sejdja e rekatit të parë, dhe ngre duart sa herë që thot Allahu Ekber. Në këtë çështje duhet të sqarojmë diçka. Nëse imami i përket një mëdhebi tjetër të fikut, atëherë besimtari duhet të ndjeki imamin në numrin e tekbireve. Thot Allahu Ekber, Subhanallah dhe Elhamdulillah midis tekbireve në namazin e bajramit. Është e pëlqyeshme në dy rekatet e namazit e bajramit të recitohen dy suret, A'la dhe Ghashie, ose dy suret, Kaf dhe Kamër. Pastaj, mban imami hutben e bajramit, dhe është shumë e pëlqyeshme të dëgjohet. Është e pëlqyeshme që të thot Allahu Ekber gjatë rrugës për në vendin e faljes së bajramit, të ngrih zërin, dhe kur kthehet, është e pëlqyeshme të ndjeki rrugën tjetër nga ajo që erdhi në vendin e faljes së bajramit. Ati që shpëton namazin e bajramit pa falur, mund të afali më pas, si pas formës saktuar. Nuk plotësohet gëzimi jon në festën e bajramit vetëm duke u përmbajtur bindjes së Allahut të lartësuar dhe të jesh gjithmonë në përputhje me atë që Allahu ka urdhëruar dhe ligjësuar.